Shumë të ftuar mes të cilve duka dhe dukesha e Cambridge-it morën pjesë në dasmën e Pippa Middleton dhe James Matthews. 33 vjeçaria Middleton, që është motra më e vogël e dukeshës, u martua me 41 vjeçarin Matthews në kishën e St. Mark-ut në Englefield të Berkshire-it. Nusja shoqërohej nga babai i saj Michael ndërsa hynte në kishë. Për atë sa ishin marrë masa të ashpra sigurie me banorët vendas, të cilve u ishte kërkuar të mbanin kartet e identitetit me vete dhe të mos flisnin me shtypin. Princi Harry, princesha Evgeni dhe Roger Federer me bashkëshorten Mirka ishin me stuftuarve të tjerë në kishë. Pippa kishte veshur një fustan të Gil Dekon, shoqëruar me një velo të Steven Jones, një kuror të Maidenhair Fair dhe këpucë të argjendta Manolo Blahnik. David Emanuel, që stiloi fustanin e martesës së princeshës Diana, dhe të tjerë ekspertë të modës, e cilësuan imazhin e saj, të thjeshtë dhe të bukur. Nipi dhe mbesa e nuses, princi George dhe princesha e vogël Charlotte ishin djali dhe vajza e luleve. Pas ceremonisë në kishë, të ftuarit morën pjesë në një ceremoni tjetër private në shtëpinë e familjes Middleton.